أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. تندروار لازر تبانشم نك الجامي ندرس تكالوارا دي صدير سرادة زي فلم بر برنسيزن أندرس أتتش سسري إيري أندرون سنهاب ترنسيشم نيت نتي ذا نيفندم مبش يزدك ونشت ما ذا بر أرمرين أيت نسدي cila mundet me qenë vajza e cila i plotëson kushtet për të qenë bashkëshorte, për të qenë partnere i jetës së ti. Dhe i përmendëm na disa cilësi të cilat duhet i ketë një besimtare, një vajzë, për të plotësuar kushtet me qenë shoqëruese e këtij djali të ri në udhëtimin e jetës së vet. Dhe e të reguam edhe në fillim arsyetimin pse i kemi hy do të këti serialit të ligjeratave me këtë tematik. Për shkak se jemi dëshmitar të shumë situatave, tregimeve, problemeve, të cilat kur ndalet me analizu njeriu i rënqethet trupi, i shashtëriset koka, bile aqë ndodhi të këqia ndodhin, sa që edhe nuk është çudi njeriu i ri të thinjet në flokë dhe mjekërën e ti për shkak të asaj të ndëgjon, se qëfar të meri, qëfar gjërat të mërshme ndodhin mes njerëzve të cilët nuk i respektojnë regullat e Allahut fuqiplot dhe porosit e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe pasi që e përfunduam pjesën e parë të serialit duke i përshkruar cilësi që duhet i ketë një vajzë besimtare për qenë princeza e andrave të një besimtari, sot do të fillojmë me pjesën e dytë të serialit. Të flasim për kalorësin në kalin e bardhë, që zakonisht vajzat e andrejnë, i cili do tjetë shoqëruesi i saj në jetë, i cili do tjetë bashkëshorti në ardhmërin e saj, me cilin do të ndanë jetën dhe do të ndanë telashet dhe gëzimet e veta. Edhe kjo është me rëndësi, pasi që feja islame i trajtojnë meshkujt dhe femrat në mënyrë të barabartë. Dhe ashtu si kurse kërkohet që një vajzë t'i plotëson kushtet e caktuara për t'jenë meritore, për të qenë bashkëshorte e jetës e këtij djalit, ashtu edhe meshkujt duhet i plotësojnë në disa kushte për të qenë partner ose bashkëshort i, do thot, me vlerë dhe me merit i kësaj vajze besimtare të devotshme. Dhe nëse të dyja palët, meshkujt dhe femrat, mundohen që të pajisen dhe stolisen me këto vlera, me këto cilësi, me këto virtyte, atëra familjet e reja që do të themelohen do të jenë familje të cilat do të kontribuojnë në
shëndetin e përgjithshëm të shoqërive tona, shëndetin imanor, shëndetin social, shëndetin intelektual, shëndetin human, shëndetin ekonomik e kështu me radhë. Nëse mungojnë këto veti, si të vajza, ashtu edhe të djali, atëherë padyshim se familjet e reja që do të formohen për këtyre dy individëve nuk do të shtojnë shëndetin e kësaj shoqërie, përkundrazi do të bëhen virusa dhe bakterie të cilat do ta kalbin shoqërinë nga brenda. Dhe para mendoni një familje e cila ndërtohet nga një djalë i këtij dhe një vajzë e këtij, pa këto cilësi dhe pa këto virtyte. Ajo familje çfarë fëmish do të prodhon? Dhe na jemi dëshmitar dhe e shohim atë vazhdimisht në institucionet e ndryshme edukative arsimore, në shkollat tona, në kopshtet tona, në rrugët tona. Se familjet që prodhohen prej njerëzve që nuk i kanë këto cilësi, ata pastaj bëjnë fëmijë që nuk kujdesen as për shëndetin imanor të tyre, as për shëndetin intelektual arsimor të tyre, e as për shëndetin fizik të tyre, e më slasin për gjëra tjera që duhet në të pajisjet me to një njeri i devotshëm dhe i dobishëm për rrethin dhe shoqërinë. Dhe nga kretë kjo që thamë, del shesh pastaj kontributi i madh i hoxhallarëve që mundohen të paralajmërojnë rrezikun e madh që i kanë ose shoqërive tona, nëse ato me të gjithë individ e vetë që i ka, djemë dhe vajza, meqë dhe femra, largohen nga udhëzimet e Allahut fuqiplot dhe largohen nga udhëzimet e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Dhe të gjitha pasojat negative që vinë pastaj janë si rezultat i rebelimit dhe këtyre udhëzimeve hyjnore dhe porosive profetike të Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Dhe atëherë kur ndodh ky shkatërim i shoqërisë për nga mbrenda, atëherë nuk na mbetet na të akuzojmë askën tjetër përveç vetes. Pasi që paralajmërimet erdhën, instruksionet u dhanë, mësimet u sqaruan, kushtet u treguan, atëherë kush i ka faj atij të riu dhe asaj të reje që nuk u munduan ti përvecën këto kushte dhe të ndërtojnë këtë familje me këto parime dhe të vazhdojnë të prodhon fëmi të cilat do t'jenë krenari e këti populli dhe këti vendi, fëmi të cilat nuk do të harojnë prindërit e vetë, do të kujdesen për ta ma shumë se sa kujdesen për vetën e vetë. Ashtu si që thot ajo fjale e urtë që dëtohet djemve kur ta gjesh princezën e andrës, mos e haron mbretneshën tone. Nëse bashkëshortja e arshme e jotja është princeza jote, mos haro se nona jote është mbretnesha jote. Edhe kjo këshilla, edhe kjo këshilla në këtë drejtim krijojnë kësi lloj djemsh edhe kësi lloj vajzash, kësi lloj burrash edhe kësi lloj grash, kësi lloj dhëndorësh dhe kësi lloj nusesh, të cilët të gjithë ata në çdo hap të jetës së vet shikojnë maksimalisht të fitojnë kënaqësinë e Allahut dhe në çdo hap të jetës së tyre ruhen më të madhe nga çdo veprim i cili shkakton hidhrimin e Allahut subhanahu wa taala. Për ata që janë të ri, kjo është obligimi i tyre. Për ata që janë të reja, është obligimi i tyre. E për ata që janë prindër, është obligimi i prindërve, i baballarëve dhe i nonave që të ngrisin nivelin e kultivimit të këtyre vlerave të ata dhe të ato, baba me djalin dhe nona me vajzën. Dhe nëse na të gjithë nuk punojmë për të tregu rrezikun e mungesës e këtyre kushteve në jetën e tyre, sidomos të asaj martesore, bashkëshortore, të asaj që ka të bënë me pjesën intime të ti, kur ndëgjejmë për tregimet rënqethëse, trishtuese, neveritëse,
mos të habitemi, dhe mos të akuzojmë askend përveç vetës. Tani sidomos me këtë rjetet sociale, me këtë komunikimin masiv, që komunikimin ndodh me lartësi të qindra dhe mija kilometrave, dhe me këto telefonat që i quajnë të mençëm, mirë po që sikur se të gjitha produktet elektronike i kanë anë pozitive dhe i kanë anë negative. Dhe se prindi nuk është i aftë kontrollon dhe të udhëzon dhe të orienton fëmijët e vet, ka ajo që është më e dobishme për ta në dynjë dhe në ahiret, nuk është vështirë. Nuk është vështirë që ai djalë i joti dhe ajo vajza jote, ti si i ri dhe ti si e re, të bësh hapin e gabuar, të bësh vetë gabimin, e pastaj të pendohesh për hapin e gabuar, pendohesh për gabimin, mirë pa i pendim ndoshta bot i vanë shumë, sepse gabimi le pasoja, se gabimi të bën me nishan, që themi na, se gabimi është i pash lyeshëm në historin ose biografin të mënde si individ dhe personalitet, qofshe djallë apo vajzë. Edhepse të na e themi këtë vazhdimisht si vërejtje, shumice e familjeve tona ndoshta ju dhem dhe ju djek nëse ndodhë një gabim prej vajzës të ti ose tyre, e nuk e shikojnë me aqë serizet atë që e bën djallë i tyre. Edhe kjo pa të shimë është qëndrim i pa drejtë, qëndrim që nuk përputhet me të vërtetën e mësimeve të Islamit. Ne duhet të mbrojmë nderin e të gjithë fëmijëve tonë, djem apo vajzë qofshë. Sepse nëse lejojmë që djali jonë t'i kalon kufit e ndershmërisë, këtë të bën me vajzën e dikujt. Që dhe më thonë se nëse djali i dikujt i kalon kufit e ndershmërisë, ka mundësi me bo me vajzën tonë. Atëherë nëse dojmë që djali i huaj mos i kalon kufit e ndershmërisë me vajzën tonë, ta ndalim na djalin tonë mos kalon kufit e ndershmërisë me vajzën e huaj. Edhe kështu, duke i mbrojt na të gjithë fëmijët e shëqyri sonë, e mbrojmë edhe fëmijën tonë. Ama, a që mendon të mbrojnë veç dhe vetin, duke mos e pasgajle as pak për tjetrin, le tjetë i bindun dhe i sigur se ka shumë vështirë të arrinë sukses në këtë mision. Madje mund tjetë mision i pa arritëshëm, i pa realizushëm, frua që e fëmijës, vetën fëmijës tanë, duke thonë le të bëhet çka të bëhet me të tjerët. Dhe për këtë shkak të ndërruar vëllezër, shumë kush i pijuve që është i ri, që alo nuk e ka vendosë për shkak rrethonave dhe kushteve të bën hapin vendimtar të jetës të martohet, mendon se këto fjalë nuk janë edhe aq serioze, edhe nuk janë aq vendimtare, edhe me rëndësi jetësore. Por çdo ditë që afrohet momenti për ta marrë vendimin final për martesë, dhe ti si djalë apo ta e si vajzë, kjo gale fillon edhe shtohet, edhe fillon e kupton realitetin asaj që jemi duke thonë asaj si paralajmërim, para se gjitha si udhëzim dhe udhërëfim për çdo të ri dhe çdo të re që të kujdesen, e të stolisen, e të pajisen me këto virtyte të larta që ne mëson feja islame. Pra si kur se thamë, tani do t'i përmendim disa kushte të cilat duhet t'i ketë, duhet stoliset me ta një djalë i ri për të qenë meritor, për qenë i aft me hy në një fillim të një jetës krejtësisht tjetër nga jo jetë e beqaris, në një jetë ku ka përgjegjësi, në një jetë ku themelon një familje të re, një jetë kur merë përsipër një rol të rëndësishëm në regullimin e shoqëris apo prishen e saj. Dhe s'ka dyshim se për çdo vajzë vendimi më i madh, më i rëndë, madje më i rrezikshëm në jetën e saj është vendimi të pajtohet që diken pe djemve që i ofrohen për martesë ta pranon si burr edhe si bashkëshort i jetës së ardhme të saj. Normalisht e flasim këtë duke pas parasysh se sot më veç dita ditës po paksohen rastet e fejesës
dhe martesës e djemve dhe vajzave me shkus ose mësit që thuhet. Sepse në shumicin e rasteve mësitja për shkusi veç e bën atë si përfaqësoren, sepse djali dhe vajza janë zateg dikun ata vetë edhe kanë vendosë ata vetë e tash duhet me bëhet pjesën ceremoniale me përfundue atë që kanë nisë ata vetë. Edhe kjo ka do thotë shalimet e veta. Nuk prish punë. Nëse di djalit i pëlqen një vajzë, karakteri i saj, edukata i saj, feja i saj, sikur se përmendëm kushtet e princesës së ëndrrës. Mirë po, asnjëse nuk guxon t'i lejon vetes, të fillon të vetmohet me të, me arsyetimin se don ta njef më mirë, para se me pru vendimin e fundit. Edhe ky vetmim i këtij djalit me atë vajzë, që e bën me iniciativë të djalit dhe pastaj heshurazi e pranon vajza, të dy bëhen pjesëmarrës në këtë gabim, pjesëmarrës në këtë krim, dhe të dy pastaj do të digjen nga pasojat e këtij gabimi ndonjë para se më e shiu dënimin e Allahut në herët. Andaj nëse një djalë e shef se një vajzë përputhet me kriteret fetare që i treguam deri tash dhe mendon se ajo mund të jetë do e denjë për qenë bashorte dhe partnere e jetës e ti, atëherë e informon babën e vetë dhe kërkon prej babës e vetë apo nonës e vetë që të fillojnë procedurën e informimit familjes vajzës dhe dërgimin e shkuesve e mësitve që shkojnë të kërkojnë atë vajzë për martesë për këtë djalë që e kanë ata. E njëta vlenë edhe për vajzën, që do mos tani kur komunikimi me zdjemve dhe vajzëve është pa perde, është pa kuni farë pengese, është i lirë njërë ekstreme. Edhe kur është mbrenda dhomës së shtëpisë e saj, edhe kur është një qoshin e dhomës e vetë, edhe atje e ka lirin e komunikimit me ka donë për shëqërisë. Që mund nuk ka mundësi baba ose nona me ndalë vajzë me komuniku me ka donë ajo. Dhe për këtë shka këthemi, nëse një vajzës, e shef një djallë dhe i pëlqen a i djalli si pas kriteret që do t'i përmenim tani në këtë ligjëratat në vazhdimësi, atër ajo nuk ka të drejt, asësi fetarisht, më arsyetimi se do të rrim bashk një kohë që të njihemi më mirë me zvete, e të kalojnë ditë, të kalojnë ore, të kalojnë ditë e jave, mujë, ndoshta dhe vite, që të kalojnë ashtu bashk, derisa të vjen koha e fejesës edhe martesës, se të çdo orë, e çdo ditë, e çdo javë, e çdo muaj që kalojnë ata në këtë formë, vetë ja bëjnë gropën vetës dhe bëjnë gabim, nga i cili gabim do të digjen dytë ata në dynjë para se mu djegë në herët. E thash pak marët për e përsëris, atë që na e lexojmë, nga leta që na i dërgojnë njerëzit, djemë dhe vajza, për probleme që kanë me zveti, sidomos të atyre që e nisin këtë avanturë, pa ju referu regullave të Kur'anit, fesnik dhe sunetit pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Thasht të rënqehet trupi edhe do të thinjen flokët. Pse? Sepse sot në mungesë të besimit njerëzit bon ashtë poshtër, ashtë këshi, ashtë ligë, ashtë hileqarë, se që s'ta mërë mendja. Përmendja vetë miras për rasteve, po thot një vajzë 6 vite, kam kalu me një djalë. Pas 6 viteve kanë kuptu se në kohën kër ai kalon të me mu, ishte feju, e ishte martu, e kështë bo familje tjetër. E kjo, të menu se Allah është të kalu me atë djalin, edhe se kam orë dite kër kjo vajzë kam u martu me atë djalë. Para me ndo, 6 vite. Edhe ajo, e shkreta, ose e ngrata, se ka kuptu se kjo vazhdimisht të e rejnë, të e mashtru, të i bëhilef. E mos flasim tregime tjera edhe më të rrezikshme, edhe më të këqija, edhe më neveritëse se kjo që tregova. Vazhdimisht ndodhin kësi raste. Dhe për këtë shkak ju tham juve që jeni këtu në xhami, sidomos që jeni të ri, merrni seriozisht këto këshilla. Merrni shumë seriozisht këto këshilla. Se fundi i fundit nuk janë këshillat e hoxhës, po janë këshillat që Allahu Xhelal ja thot çdo të riu të tres. Dhe pastaj i than të gjithëve që mund t'i përcjellin këto mësime në shtëpijat e tyre. Le të punojmë të gjithë së bashku, hoxhallar me xhamat, prindër me fëmijë,
shok me shok dhe shoqe me shoqe, që të ngrisim nivelin e alarmimit nga humbja e moralit dhe ndershmëris, nga kjo rrezik i madh që i kanoset çdo mashkulli dhe çdo femre. Dal nga dal, janë të u eliminu të gjitha kufit e asaj që është normale dhe asaj që është morale dhe asaj që është ndershme. Nuk po mbetet kufi ku dalet një iri apo ndalet një ere. Fatkesisht, tregime të shashrisin mendjen në moshën 14 veçare, 15 veçare, 16-17 veçare, e për ma përpjet mos flasim. Edhe ajo që është ma fatkeqësi ma e madhe në këtë rast, është të gjithë na nga pak ndëgjejmë kësi raste, edhe luajmë rolin e shurdhit. Dhe luajmë rolin ati që kinëse s'ka ndodh. Shtiremi se dim, shtiremi se kemi ndëgju, shtiremi se s'ka ndodh, shtiremi se nuk është e vërtet, është egzagjerim, është hiperbolizim, është zmadhim, se jo, hala, nuk kemi mritë në atë nivel. Po çka presim na, a se cilit për neve të ndodhë në familjen e vetë, a se cilit për neve të ndodhë të këfëmija i vetë, a se cilit për neve të shionë vetë i thtinën e këti problemit, e pastaj ajë të fillon të mendonë, qka të bëjmë tash na për të zgjidhë problemit. Nëse kështu presim, atër kjo të rëgonë pa pjekurin ekstreme që gjindët në mesin tonë. Nëse pa kemi dinë dhe iman, se pa kemi burni dhe gjelozi, se pa kemi gajle për kështë qëqëri, atër të gjithë na duhet të mobilizohemi në mjërë ekstreme që të punojmë për të ngrit nivelin e asaj që është endershme dhe morashme, dhe të pengojmë gjdo form e të kalimit e këtyre kufive ose zbritje se nivelit të ndërshmërisë dhe morajt të njitit në shëqërin tonë. Gjdo vajzë, kur vjen koha për ta marrë këtë vendim, e rok friga, e rok panika, e rok atë që e ka gale për vetë dhe almërin e saj, edhe pse ka vajza që indrejnë partnerat si që rapët, fatkesisht, që që ka dhe djemë të këtilë, edhe kjo nuk është dukuri e shëndosh një shëqërije, e më sflasin për atë që është fe, e din, e ndëshmëri, e moral, e gjelozi. Por, gjdo vajzë, kur përfaqohet me këtë situatë të këti vendimit, atërë, duhet t'ja parashton vetës këtë pyetje, a thuvall, cilit janë kriteret, cilit janë kushtet, që duhet t'i plotëson a ideal për qenë i denjë, për qenë i aftë, për qenë meritor, me vazhdu unë jetën me te. Se buri i mirë në aspektin fetar e ndimon gruan në adhurimin e Allahut dhe udhëzon ka e që është më e mira dhe më e dobishme për te në këtë botë dhe në botën ahiretit. Mirë po, Zoti mos e boft nëse ajo në ndikimin e emocioneve dhe asaj që e quan dashuri për momentin, e vendosë që ta zgjedhë njëri që nuk është një devotshëm, njëri që nuk ka frikë Allahun subhanahu wa taala, atër pa dyshim se ai bur i arshëm i saj do të pengon në adhurimin e Allahut dhe do t'i bën vështirësi, madje do të nxit apo urdhëron në gjëra me të cilat e fiton hidhrimin e Allahut subhanahu wa taala. Edhe mund të kalon pastaj ky presion në presion psiqik, madje edhe në lëndime fizike, dhe krejtë kësë situatë kalon deri te divorci, e pastaj të mbetet kjo vajzë pa ndonjë respekt shoqëri, me përgjegjësi të mëdha ndoshta mbetet edhe me fëmijë, e pastaj duhet shoqëria ta ketë galën e saj e të mundohet të siguron mbijetesën e saj në këto situata të vështira ekonomike të cilat gjendemi ne. Pra kjo është aspekti social që e sjellë si pasojë mungesa e kritereve të përzgjedhjes së djalit për të qenë bashkëshort ose partner jetës për këtë vajzë. Për në aspektin psiqik, përzgjedhja gabuar që mund të bënë kjo vajzë
ka mundësi me lan, do thot, pasojat pariparueshme në karakterin e saj ose në personalitetin e saj e të bëhon depresioni apo shqetësimi veti e cila vazhdimisht e shoqëron atë. Andaj, vendimi për të pranuar një ofertë ose për të refuzuar atë, nëse flasim për dukurinë normale, dhe vendimi për të filluar me kalu me dikën që ose mos me kalu me dikën që është dukuri jo normale, por fatkeqësisht po bëhet realitet dita ditës duke heshtna, dhe duke mos intervenuar ashtu siç meriton të intervenon në këtë rast, janë të rrezikshme dhe me pasoja të mëdha për jetën bashkëqortore të atij djalit apo asaj vajzës. Këtë rast konkretisht flasin për vajzën. Dhe normalisht, nëse një vajzë besimtare ka ofertë për martesë nga një djalë të devotshëm, edhe është e vështirë ta vendosë, se zakonisht e vajza po flas për halal, zakonisht e kanë të vështirë, e për haram e kanë shumë të lehtë, sepse aty i shtin shejtani. Po, i shtin nga mbrapa shejtani djalin edhe vajzën që ta bëjnë hapin. Sepse ky hap nuk bart me veti përgjësi dhe pasoja si pas logikës e tyre. Edhe pse ky hap bart pasoja dhe përgjësi shumë më të mdoja në logikën fetare. Ata dhe ato mendojnë se nëse e marrin vendimin me hin kuror, marrin përsi për përgjësi. Dhe nëse nuk mund t'i bartin këto përgjësi, atër ka pasoja. Edhe kjo është e vërtetë. Ama përgjësit dhe pasoja që i bartë me hyrjen në jetën e kurorës janë shumë më të vogla edhe shumë më të lehta se përgjësit dhe pasojat që i merë përsi për djali dhe vajza kur e marrin hapin me fillue afërsin e tyre intime me haram. Mirë po, mendja e shkurt, mendja e mbulume me epsh nuk mund të shef larkë këtë situatë e shikon shkurt edhe pastaj digjet nga zjarri i epshit të vetë që nuk din të ruhet për së prej ti a i vetë. Dhe për këtë shkak neve feja, në mëson edhe djalin edhe vajzën. Edhe për tash jemi duke fol këshillat duke i dhonë vajzës, para se me marrë këtë vendim, e ka një veprim të cilën ja ka mësu feja, ja ka mësu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, që ta bën dhe të kërkon ndihmën prej Allahut në marrjen e vendimit të saj. Që kjo vendim mos jetë i gabuar për ardhmërinë se flitet për një ardhmëri të gjatë të jetës. Flitet për dekada. Flitet ndoshta për gjysmë shekulli jetë, apo ma shumë. Dhe të dërshesh gjithashtu kujdesi i madhë që ka Muhammedi sallallahu alaihi wasallam për besimtarët musliman. Që kam su gjëra pra 1400 viteve të cilat se cili për neve ka nevoj shumë herë gjatë ditës, madje gjatë jetës për t'i përdor ato. Në udhëzon neve feja lutjen e istikharës ose namazin e istikharës për çdo 3 dhe 3 para se të marrësh vendim të rëndësishëm në jetë, pas e si të vendim mo nuk ka këthim brapa dhe çdo këthim brapa ka pasoja shumë të mëvaja dhe të riparueshme për jetën tënde, atëherë para se të marrësh këtë vendim ktheu te Allahu, lutë atë me të dhënë më të mirën prej ofertave që i ki, që nesër ajo me të ndihmu në jetën e fes edhe në jetën e dunjas, në jetën e kësaj bote dhe në jetën e ahiretit. Na tregon Jabiri radiallahu anhu, i cili thot: kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuallimuna al-istikharata fi al-umuri kulliha ka suratin min al-Quran. Muhammedi sallallahu alaihi wasallam na emson të istikharën për çdo gjë, ashtu si na emson të surët e Kur'anit. Edhe na thoshte: "Idha hamma ahadukum bil amri falyarka rak'atayn min ghayri al-fariidati thumma la yaqul." Kur dikush për juve e don ta vendos për një gjë, le të fal dy rekate namaz dhe pastaj le të lutet dhe të thot: "Allahumma inni istakhiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi kudratika wa as'aluka min fadlika al-azim fa innaka taqdiru wa la aqdir wa ta'lamu wa la a'lam wa anta 'allamul ghuyub."
اللهم إن كنت تعلم أن هذا الأمر خير لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري فاقدره لي ويسره لي ثم بارك لي فيه، وإن كنت تعلم أن هذا الأمر شر لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري فاصرفه عني واصرفني عنه واقدر لي خير حيث كان ثم رضيني به. رواه البخاري. لوتيا تجين التكليبري إيفوغل بور إيماظ إيفوغل نفور بور إيماظ نبر مباتيا ليبر تسلي بينيوه منتامان جيبنا وات سي ليبر أبو سي أبليكاسيون që aty e gjenë gjdo lutje për të cilën ka nevoj në gjdo moment të jetës dhe ditës e ti. Libri mburoja e muslimonit. Aty e keni lutjen e istiharës. Edhe keni lezimin, e keni edhe përkthimin për ata që nuk e din për menç. Që do me thonë, kur t'i falim dy rekate namaz, qoftë ajo brenda namazin, të hijat, apo japim selam dhe pash selamit, ingrisim durt dhe lutemi dhe themi, o Allah, kërkoj mirësin e këti vendimi tem, në diturin të ande që ti e ki, sepse ti ke fuqi të veçantë. Kërkoj për teje dhuntit e mëdha që i ki. Ti ke mundësi të bësh çka dush, unë vetë jam i pa aftë bëj çka du. Ti e din çdo gjë e unë nuk i di të gjitha gjërat. Ti e din të fshehtën. Allah, nëse ky vendim që jam duke e marrë, edhe kjo vlenë për çdo gjë në jetën tënde. Tash flasim për martesë. Ky vendim që jam duke e bë, martesa me filanën, me filanin, ose fejesa me filanin, e mërton, është mirë për fejën time, për jetën e kësaj bote, dhe fundin, do më ahiretin, ma mundëso këtë vendim, dhe ma leto, dhe pastaj sho bereqet në këtë vendim. O Allah, nëse ti e din se ky vendim, fejesa me filanin, martesa me filanin, është shërë për mua në fejën time, në jetën time, dhe në fundin e jetës time apo ahiretit tim, atë largoje prej meje këtë fejes edhe largo mu prej kësaj fejese. Dhe ma jep të mirën kudo që është ajo. E pastaj më bë që t'jem e knaqur ose i knaqur ma atë vendim të Allahut Dhul Gjelal. Këtë hadith e transmetoi Imam Buhariu në Sahihun e tij. Pa kjo lutje dhe kjo namaz, thamë na këtë rast, e falë besimtari dhe besimtareja para se marë vendimin e martesës. Por edhe kur blenë vetur, edhe kur blenë shtëpi, edhe kur do në me hinë punë, edhe kur do në me njësë një projekt madhë, edhe kur do në me njësë një fabrikë, edhe kur do në me bo, qka do që do në me bo në jetën tonë e transishme, dhe jenë me dyshe, në dilemë, a të bësh, a mos të bësh, mes tjerave e ki të kërkosh këtë mirësi dhe këtë hajr dhe këtë përkraje dhe këtë ndim nga Allahu Dhul Gjelal. Andaj, në para vendimeve të mëdha, se cili besimtar duhet i bën dy veprime. Para çdo vendimi të madh, të rëndësishëm në jetën e vet, duhet i bën dy veprime. E para, të kërkon mirësinë nga Allahu Dhul Gjelal. Edhe normalisht, a ka kush mundet me të udhëzue mas mirëti se sa Allahu Dhul Gjelal? Nuk ka. A ka mundësi me të ndihmu ma shumë se Allahu Dhul Gjelal? Nuk ka. Dhe për kështë ka kapi parë është të falisht dyre qatë në namaz edhe të bësh këtë dua. E dyta është konsultohesh me ata që kanë përvoj ma shumë se ty. Ajo që themi lanë gjuhën e popullit, të konsultohesh me ata që ka shky këmisha ma shumë se ty. Edhe këtu është kjo thirje për çdo vajzë, gjithashtu edhe për çdo djalë. Para se me marrë këtë vendim të rëndësishëm, e jo sikur se ndodhë fatkesisht në shumicën e rasteve, konsultohu o i motër e nderuar me nanën tonë. Konsultohu me matërën tonë dhe matë vjetër që e ki. Konsultohu me hoxhanicën malën tonë që e ki. Konsultohu me mësuzën tonë që e ki. Konsultohu me atë që ka të kalu me njetë ma shumë se ti, ka përvoj dhe din me të udhëzu dhe me të orientu se kjo djalë, si pas asë që ja përshku në ti, vlen me qenë partner jetës tonë apo nuk vlen. Edhe ti si djalë. Gjithashtu, para se me vendos, para se me marrë këtë vendim të rëndësishëm të jetës sonë, shko konsultohu me babën tanë. Konsultohu me vllahun tanë më të vjetër. Konsultohu me gjyshin tanë nëse e ki gjallë. Konsultohu me hoxhën tanë. Konsultohu me mësuesin tanë, profesorin tanë.
Konsultohu me diken që ka të kaluar ma shumë se ti dhe ka përvoj ma shumë se ti, dhe kur të përshkuesht ja të vajzën dhe karakterin e saj, a i mundet me dhonë në lëzim se ja vlenë të vazhdojsh në këtë vendim, apo duhet ta ndosh këtë vendim. E thamë këtë, edhepse e din vetë vetë se shumë djeme dhe shumë vajza, i bëjnë këtë hapa, pa e pytë këkan, e pasi që i bënë dhe ditë e javë e mujë, duke kalua ta bashkë, pas ta i vjenë radha, mu konsultu filani me nanën e vetë, filania me nanën e vetë, ose filani me babën e vetë. Bile edhe në të raste, kur vjen momenti që nana i thotë, jo me i bise pas ke gavu, se filani nuk është meritor me qenë partneri jetë të sonë, ose kërë dhëtë baba djallit, ma më lëbirë pas ke gabu se filanja nuk është meritore me qenë partneri jetë të sonë. A dhe që ka ndodhë? Refuzimi, dhëtë, ju se dini, na e dojmë një ditë dhe s'ka kush në danë njëve. Dhe na e me të gatshëm tash duke pak të filmat serialit të ndryshme, na e me të gatshëm edhe me vdek, dhëtë mundohen të imitojnë në Romeo dhe Julietën, edhe nuk ndahemi na njëri për tjetërit. Kështu janë realitetet, neve shpesh janë duke që sharake, mirë për fatkesish që kjo është realiteti, me cilë për përbalimi na. Ata që kanë fëmijë të mëdhej, Allahu i moft. E na që imi të vogli, Allahu 5 herë na i moft. Se çdo ditë që shkon matutje, problemi bëhet më i madh, nuk bëhet më i vogël. Çdo ditë bëhet më vështirë, nuk bëhet më lehtë. Edhe për shkak është shumë më rëndësishme me qenë sinqert. Që themi na mi bëj syt 5 banka. Mi hap syt 4. Edhe me punue mënyrë ekstreme me fëmijët e tonë, edhe me tentue që nesër ata tjenë fmi që na vesin, na pyysin, para se me mërë vendimin, e nuk refezojnë pastaj vendime tona kur të vajapim në atyre. Se si shijet, ashtu ka me shku situata, Allahu na rujtë. Dhe për kështë kak, mendoj se këtë këshilë dhe porosi, jemi duke dhonë në një kohë të udhë kryqit të mavë, që ndodhë me popët dhe shëqërit të këna në Balkan veçanti dhe në botë në përgjësi. Momente, kura e sistemi patriarkal i familjeve veç ma është duk. Më stamë dështë a është duk, po është ka fundi i shdukjes. Ku baba ma nuk e ka po shtetin dhe fuqin shtëpis e ka pas për para. Po asë nona, se zakonisht do të kalohet nga po shtetin i babës, po shtetin e nonës. Po asë nona mu nuk ka po shtet. Ku se cili e ka po shtetin e vetë, në hapsirën që i lejohet të këtë pushtet aj. Qoftë buni, qoftë gruja, qoftë gjali, qoftë vajza. Dhe kësi situata, regulimi i këtyre gjërave shumë më i vështirë. Për kështë kakë për cilë i themi, rahmetin Allahot me njerëzit. Edhe kujdesin e madhë për nga meri sër Allahot alëzëm me njerëzit. Qfar udhëzime të mrekullueshme në kanë dhënë. Që edhe në momentet kur të vetë nuk i vetëdishëm për rrezikun që të kanosen të ardhmen, vjinë mësime të hynore të alarmojnë situatën të nëjë ndalë kujdes nëse vazhdojnë këtë rrugë, kjo është rrugë pa këthim. Nëse vazhdojnë këtë gabim, këtë gabim është parim, nuk ka mësi ma këtë gabim me u korigju dhe me u përmisu. Dhe pasi që e bon vajza këtë lutje, e lypë hajri nga Zoti dhe konsultohet me ata që kam përvoj, atër çdo vendim që e merë me lejen dhe dimën Allah dhe jeti sakt. Andaj Ibn Timia, rahimullah të shka thot, ma khabe, me një stekharë lë khalik, o stekharë lë mëkhlukin. Nuk mundet me hum, ajo kërjes, ajo njëri që kërkon hajrin nga kryuesi, me stekharë, dhe konsultohet me kryesat. Nuk mundet me hum. I ka bo dy veprimet, ma të rënsëshme, ma të moja njëtë. Ka bo stekharën, është konsultu me njëzme përvoj, e merë vendimin. Për po, kam i dolë kherë. E mërë vendimi për jo, kam i dolë kherë. A mëse cili për neve, të gjitha këto punë, si do mos në martesë, nëse nuk e bon asë parën, asë dytën, dhe pase i del keq, letë mos akuzon asë kënë tjetër përveç vetës. Lesë më shanë kërkanë përveç vetës, se zë pase i dolë më vete. Jo filonja më boni, vëllaj. Jo filani ma boni, se më takoj me filan vajzën. Jo filan vajza ma boni, shoqë se më takoj me filan djalin. Ja nisi pasaj arsyetimet edhe muhabetet. Edhe ajo bëhet pasaj tamam serial latinor ose turk. Me shumë epizoda. Pa fun.
Për këtë shkak themina, kemi parasysh kriteret, nëse dëshirojmë që të fitojmë, do thot, udhëzimin e Allahut subhanahu wa taala. Patyshim se do ta fillojmë sot ta përmendim kriterin e parë që ndes në arshëm të vazhdojmë me të dhe me dytin. Kriteri i parë me të cilën duhet të stoliset ai djalë për të qenë meritor, për të qenë i aftë, me qenë bashkëshort partner jetës tënde o i motër e nderuar, është që tjetë i kapur për fejtë, tjetë fetar, tjetë i devotshëm, të këtë frikë Allahun subhanahu wa taala, të largohet për harameve, mos ketë që përdor adoleshencën tënde, mos ketë që përdor pafajsin tënde, mos ketë që përdor fakti se ti nuk ke shumë e pjekun, nuk i kupton mirë hilet dhe mashtrimet. Andë njëri i devotshëm është i këtil, nuk e lunë rolin e ujkut e asë dhejt nës për të zonë situatat e caktume e për të zonë viktimat e tyre në kurthet që i vendosin ata. Dhe nëse mungon kjo cilësi, që ka dëllet këtë tjetër, këtë e ka. Kjo është cilësia kryesore, kushti kryesor, shtylla kryesore, që mundet që mundet ai raport ose ai kontakt të shëndrohet në kontakt pozitiv dhe i dobishëm të ardhmen në lejen dhe ndihmën e Allahut subhanahu wa taala. Nëse nuk e respekton këtë kusht, e të del pastaj gjendja e irt e keqe, atëherë nuk ka faj askush përveç se i ki faj ti vetes tonë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, hadithi që bërë një vetë imam Tirmidhiu në sunen e tij me sene të vërtetë, thotë: idha gjaku men të rdhaun e dinehu wa khulukahu fe zau i gjuh, wa illa te falu, te kunu fitnetun fit ardi wa fesadun kebir. Nëse ju vjen dikush që jeni dakord, jeni të pajtuar me fen dhe akhlakin e ti, martojeni. Nëse nuk e bëni këtë veprim, atëre do të bëhet fitne dhe fesad i madhë në rrugën të kësor. Do të gjo krye familjar, nëse ndodhë që i afrohet një djali devotshëm dhe kërkon dorën e vajzës e vetë, edhe e vajza vetë, zatën kështu është edhe regulli fetar, që baba nuk e detyron në vajzën në martesë, por ja të regon për parësit e martesës me këtë djali dhe mangësit nëse ka e martesës me djalin tjetër. Dhe në kombinim të konsultimit dhe të analizave të përbashkëta, mirët vendimi. E mërë vendimin baba, po me pëlqimin e vajzës. Nuk e detyron vajzën në martesë, dhe kjo është regulli i rëndësishëm fetar, edhe pse mundohën dikush me akuzu islamin se islamin nuk e mërë parasysh vendimin e vajzës. Për kundërzi e mërë, po nuk e lenë vetë ajo me vendosë. Fe islamin në mëson që vajza e vendosë në përputhje me pajtimin e babës. Ata dy e vendosin për martesën e vajzës. Edhe kjo është shumë e logjikshme, është shumë e urtë, është shumë e mençur, pra që e kupton, e pra që s'don me kuptu Zotën. Dhe pra çka tham, nëse vjen një djalë i devotshëm edhe kërkon dorën e vajzës tone, mos nguro, mos hezito, por bëre hapin. Edhe vajza, mos lejon shejtani të bën vezvese kokën e saj, e të fillon të mendon po se jo, dhe të bën hapin. Se nëse nuk i martojnë të devotshmit, atëherë ndodhë fesadi në tokë edhe fitne e madhe, sepse do të martohen njerëzit për shkak të epshit, për shkak të bukuris, për shkak të pushtetit, për shkak të pasuris, edhe do të zgjasin shkurt ato martesa. E pastaj do të kemi ma shumë divorce se sa martesa, dhe kjo ishte ajo që na e fillum në fillim e përmendëm shkaku i këtive liratove. Se sot, aq sa ndëgjojmë që ka martesa, aq po ndëgjojmë parafërsisht se ka divorce, për dallim për të kaluarës. Normalisht, thamë se, jo që kam dhe një statistik, po nuk ka arrit që tjetë numri i divorceve i barabartë të rësishme numrin e kurorave, martesave. Por, nëse lejojmë që këtë trend me vazhdu, nuk është çudi që kynë, në më kjo shifër të afrohet njëra me tjetërën, ndoshta të te i kalon divorci edhe kurorën dhe martesën. Dhe për këtë shkak do të janë këto këshilla porosi që
të ruajmë këtë institucion të rëndësishëm që na mëson feja islame, martesën dhe themelimin e familjes si veprim shoqëror me të cilën na e rregullojmë tërë shoqërinë inshallah taala. Andaj kur një nën e shef një vajzë të devotshme dikun, duhet të nxiton ta bin djalin e vet, shkojnë ta kërkon dorën asaj vajzës. Jo sikur se ndodhte na. Kur gratë tona për darsma apo tubime të ndryshme e shohin një vajzë të bukur, të gjatë, muhabetçore, që din me u lëkund e mu dridh, i pëlqen asaj grua, asaj nane, edhe nis procedurës e si mja gjithë themina vegzën, fijen, e me shku me lip atë vajzë nuse për gjarën e vetë. Ama qëfar të kalume ka, qëfar prapavije ka, qëfar backgroundi ka, si interesonë se ishte e bukur, e mbushi salonin, ketë atë e shikëshin. Edhe njësë procedurat, me a gjetë fijen, për me lip dorën e saj, me bunu se gjallit vetë. Nëse në këtë formë miren vendimet, familje tona, edhe vlerësot, diçka që nuk është për të vlerësu, atër pa dyshim, kështu na nuk e ndihmojmë që të krijojmë një familje të re, të rahatshme dhe të qetë dhe të lumtur, për kundrazi, jemi duke shtin një fitnë dhe fesat të ri apo të re në shtëpin tonë. Për kjo është porosi e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, i cili e përmend devotshmërinë, fetarinë e këtij djalit, pastaj sjelljen e mirë. Sepse në këtë rast me martesë krijohet një raport i ri mes dy qenjive, dy njerëzve. Edhe të gjithë ne e dimë se besimtari i mirë është ai i cili ka raport mirë me Allahun, ka raport mirë me njerëzit dhe ka raport mirë me vetveten. Feja që ka këtë djalë ja rregullon raportin e tij me Allahun dhul xhelal. Sjellja që ka ky njeri, ky djalë ja rregullon raportet me rrethin dhe shoqërinë. Andaj shumë është më rëndësia dhe kjo e dyta. Kur është i devotshëm, edhe është i sjellshëm, i moralshëm, ai din më usilë me këtë vajzë që ka me qenë gruja e tia ashme në formë perfekte. Me trajtu atë të mamë si princesë. Mi krytë të gjitha obligime që ka në desaj, por normalisht duke kërkuar edhe për kësaj vajzët i kryin ajo obligimet e veta që ka dhe këti burit të afshëm të ti, të saj. Dhe këto dy komponente, devotshmëria ose fetaria e djalit dhe sjellja e mirë, do të me qenë kriteret bazë që një vajzë ta merë vendimin pozitiv, ta merë vendimin për po, për planuar ofertën e këti djalit. Po, s'ka dyshim se simpatia dhe pëlqimi që ka vajza në aspektin e dukshëm nga pamja, se dikush është simpatik, i tërheqëm, i bukur, edhe zakonisht vajzat mashtrohen në këtë. Nëse një djalë i ri është i bukur, elegant, simpatik, orator, elokuent, din me thurë muhabete, din me i bo, dhe më thonë, gjatë kohë muhabet, ajo e mashtron atë. Kjo është ana e dukshme. Nëse mbrenda kësaj nuk ekziston devotshmëria dhe morali, atër ajo është mashtrim, ajo është vegim, ajo është fata morgan. Ajo më nuk është realitet. Edhe kush mjaftohet me anën e jashtme që quhet fasad vetëm dhe nuk e ulëmton anën e brendshme, fen edhe moralin, pa dyshim se vendimet e asaj vajzës kanë me qenë gabume dhe kanë me qenë me pasoja tragjike për jetën e saj në këtë botë, e mos lasim për ditën kur det para Allahu subhanahu wa taala. Andaj na sot ballafaqohem me njerëz të cilët janë të aftë të krijojnë maska të fuqishme. Jemi duke jetuar një kohë ku ballafaqohemi me njerëz që janë të fuqishëm, të aftë të bëjnë maska të fuqishme. Dhe ti mendon se ajo është dele, a realisht është ujk. Ti mendon se është i but, ajo është maksimumi i të egrës që ekziston. Ti mendon se e kimik, a i del armiku ma i madh i joti. Edhe rastet e ndryshme që i ndëgjojmë dhe i shohim janë argument për këtë që e themi.
Dhe për këtë shkak, mos shikojmë atë të dukshmen vetëm, por të mundohemi të deportojmë të ajo që është e mbrendshme. E s'ka dyshim se thelbi, bërthama, shtylla kryesore, është besimi në Allahun, frika prej tij, dhe bekimin që Allahu e lëshon në zemrën e atij besimtarit që mundohet të jetë i devotshëm për Allahun, subhanahu wa ta'ala. Shikoni, si na mëson pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, që besimtarët mes vete, kur qojnë shembuj të devotshëm në mesin e djemve apo të vajzave, mos të ngurojnë të komunikojnë mes veti për të bë afrimin e tyre. Për shembull të na, nëse ndodhë që dikush e ka një vajzë të mirë, vajzë të devotshme, vajzë punëtore, të zoja, vajzë intelektuale, dhe e shef dikun një djalë të mirë që i përputhet edhe si fe, edhe si standard familjar, edhe si standard personal mes djalit dhe vajzës, me shku mendja babës me thonë, vallaj, filan djalë është shumë i përshtatshëm për neve, çka thuni në familje, më bisedu, që t'ja ofrojmë vajzën tonë ati, jo, zban, se kanë me thonë që të kanë vajzë me fukë, kanë vajzë me hudhë. Pa në lypa i neve, na zgudzena se kjo vjenë si kurse na e nënshmejmë vajzën tonë. Kjo është dominante si mendim në shumicën e familjeve. Bile me marë vendimin baba, mi ofru vajzën e vetë, një djalit që mendon se është në i nivellit, në aspektin fetar, edhe intelektual, edhe social, qohët këtë familjen kom, që ka bo në ti e shkele vajzën. E në nënshmove vajzën. Arraive është këtë si shkundur. Të gëtë Abdullah ibn Omeri, radiallahu anhuma, djali i Omer al-Khattabit, thët, kur vdic, buri i motrës teme, Hafsës, radiallahu anha, i cili quaj Hunejs ibn Hudhafet, në Bedër, baba i Hafsës, Omeri, radiallahu anhu, dojë këta martoje, se me të evej. Thët, në rrugë e takoj Othmanin, radiallahu anhu. Othmanin, radiallahu anhu. Pa të botë më abet Medine. Othmanin, radiallahu anhu, njëri i devotshëm, e dini të gjithë ju, dhe dhëtë njëri nga të cilët turpnoheshin me laqet. E i tha, e kam vajzën për martes, tha, e pranon, tha, o Othman, vajzën teme për martes. I tha Othmani, radiallahu anhu, dhe ta, mendoj këtë mu, se si ka shku mendja, normalisht ka qenë befasi. Disa net, mas disa netve, vjen Othmani, radiallahu anhu, te Omeri, radiallahu anhu, dhe i thot, Allahu të shpërbleft, për ofertën që ma dhe. Mire po, nuk muj me pranu. I kam rëthanët e mija, i kam djenjën të me, s'muj me u pranu, më martu me Hafsën, radiallahu anha. Thotë Omeri, radiallahu anha. Pastaj u takova me Ebu Bekri. Edhe Ebu Bekri, kush është Ebu Bekri? Dhe më dhëmë burë, që mas për nga Omeri, sallallahu alaihi wasallam, burë matë mirë, u me të islam nuk ka pas. Me të gjitha, vetit e burit të devotshëm, burit menqër, burit mirë. E dhe i thash, e kam bijen te me Hafsën për martes, si dush, si të kesh interesim, dhe bëj dhondër. Njetë edhe Ebu Bekri tha, dhe t'ja përgjigje. Mire po kalun disa ditë edhe ajtë nuk më dha përgjigje. Tha fillova mu idhnu, Omeri radiallahu anhu shumë interesant tip. O kom përmet tip impreht, ama edhe i sinqert totalisht. Tha fillova mu idhnu, dhe se nuk është letëm për të ofrej vajzën të me për martes, duke ditë se ca është e mirë ajo, duke ditë e disa e mirë, e ti se mjep gjevap. Thot, ndërko, erdhë për nga meri sallallahu alaihisem dhe e kërkoj dorën në Hafsës për martes. Dhe normalisht, dhe të dhëndër matë mirë se për nga meri sallallahu nuk mundet me gjithë. Edhe, pa kuni farë hezitimi, si dhe mina me dy dur, e pranoj Omeri radiallahu kërkesën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe e martoi Hafsën bijën e vet për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Kur u boni çaj, i ardh Ebu Bekri Omerit radiallahu. Tha, o vllavi jam. Tha, ma merr mendja se je i dhunun mua. Burat mvoj. Lart pamës. I kanë kuptuar mirë gjonat me isharetë, s'ka dash shumë me dhënë sharrime. Tha e di, tha se të ka me të hatrin mua. Tha mirë po,
Tha unë e pata ndëgju për nga merin sallallahu aleyhi ve sellem të e përmen Hafsën. Edhe e disha se a i donë me ta kërku e për nuse. Mirë për smusha me përhap sekretin e për nga merin sallallahu aleyhi ve sellem. Që në dhe qëfar dalimi madhë, qëfar shoqëria ata, qëfar shoqëria na. Tha unë e disha se a i ka me ta lypë, ama kjo vesh mu më ka thonë. Se ka thonë kërkujt, e une nuk guxojsha me përhap sekretin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Kështu kanë qenë raportat mes sahabëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe kjo ka kriju, domethënë, shoqëri të devotshme e cila e ka frikën Allahu subhanahu wa taala dhe e cila pasë e vazhdon jetën duke pas frikë Allahun subhanahu wa taala. Normalisht na e tham edhe në mes të dezit, sot fillojmë vetëm me fillimin e pjesës së parë, të kushtit të parë, për të folë për fetarin e djalit që duhet me plosu si kusht për qenë i përshtatshëm për martesë me atë vajzë, e nesër ose ndesë në arshëm vazhdojmë me këtë kusht dhe tjerat, duke lutë Allahu më gjëra që vazhdimisht djemve dhe vajzave tona, Allahu të arritë në dëshmëri, të ruën nga çdo punë e ligë. Duke lutë Allahu më gjëra vazhdimisht që të ruën rinin tonë, djemët edhe vajza tonë nga çdo punë e keqe dhe e ligë. E lusim Allahu të udhëzon popullin tonë, të udhëzon udhëhesit e popullit tonë. E lusim Allahu të na ruën nga çdo sherr, i çdo krijese që ka sherr në barkun e vet. E lusim Allahu të na ruën prej kurtheve, të atyre që bëjnë kurthe. E lusim Allahu të na jap mirësinë këtë botë dhe lumturinë e ahiret. E kulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu kana ghafuran rahima.